Ata janë binjakët më të famshëm në Shqipëri, po flasin për Romeo Veshajn dhe Donald Veshajn. Si që din të një më, Donaldi është i martuar me moderatoren Bora Zemani, ndërsa Romeo krijoi një lidhje dashurie me Heidi Bacin, lidhje e cila u formua në shtëpinë e famshme në Shqipëri në edicionin e tretë. Raporti i Borës dhe Heidit, kohë më parë, është diskutuar pafund në mediat rozë, por me sa duket kundatat kanë raporte mjaft të mira, ku shihet se janë edhe me pushime së bashku. Heidi është ajo që ka ndarë një foto pran Borës dhe ndjekësit kanë reaguar me komentet e shumta. E kemi ditën para, shkroi Heidi në postimin e hedhur në Instagram bashkë me Bora Zemanin. Si që thamë dhe më lartë, Heidi dhe Romeo romancën e tyre e filluan brenda shtëpisë më të famshme në vend.